mirë që është vera, mirë që temperaturat janë të përballueshme, mirë do të ishte sikur të kishim më pak shi tani. Është vështirë të bish në fijen njeriut, kur është shumë ngrohtë, themi e pse s'ka shi, kur ka shi, pse nuk na ngrohet koha, nuk na del dielli. Po sidoqoftë, ne kemi nevojë si njerëz, si qenie sociale, që takohemi me të tjerët, por edhe të shohim vende të ndryshme. Nëse s'keni mundësi të shëtitni shumë nëpër botë, ne ju propozojmë që të shëtitni nëpër Kosovë të paktën. Ka vende që ju japin mundësi të jashtëzakonshme, që jo vetëm të freskoni, të kaloni bukur, po edhe të pasuroni kujtesën tuaj me memorie të mrekullueshme. Prizreni është një prej atyre qyteteve që ka çfarë ju jep. Ne po sjellim një bisedë që ka realizuar kolegja ime Edona me drejtoreshën për turizëm në komunën e Prizrenit, zonjën Sevil Kazaz. Që ndryshe një si krye qyteti kulturor i Kosovës. Sot do të flasim për ofertën turistike të Prizrenit në këtë sezon kur numri i bashkëqytetarëve të cilët kanë ardhur për të qëndruar në Kosovë është jashtëzakonisht i madh dhe interesimi i vizitorëve për të njohur më mirë traditën, kulturën dhe bukuritë shumë të natyrore të Kosovës është jashtëzakonisht i madh. Me theksë të veçantë kur duan të dinë për këto tri të fundit, mendjen e kemi tek Prizreni. Për të kuptuar më shumë rreth ofertës turistike për këtë sezon, nga ana e komunës së Prizrenit, unë kam aftësinë që bashkë me ne është drejtoresha për turizëm, Sevil Kazaz, e cila do të na flasë për ofertat e shumta turistike të cilat ka Prizreni për këtë sezon. Sevil, faleminderit shumë për kohën tënde. Unë falenderoj, Edona, mirë erdhët. Është kënaqësi të jemi në Prizren dhe të flasim për turizmin, për ofertat e shumta turistike që këtë sezon, pas një viti pandemik me sfida e probleme të shumta, po besoj që do të realizohen në qytetin e bukur Prizrenit. Po patjetër, si e dini edhe ju, Prizreni është qyteti më e vizituar edhe multietnike, multikulturume në vend në Kosovë, po ashtu na jemi pritë për me kalu këtë kohën e pandemisë, që 2 vjetë nuk kemi pas do organizimet edhe vizitorët që kanë ardhë, shumë pak kemi pas vizitorët me tregu drejtën, po këtë vit na kemi zhvillu pak edhe do organizimet, e kemi mbështet edhe OJC të ndryshme, që disa OJC janë ndërkombëtare që organizojnë festivalet edhe për neve që posedon shumë janë të rëndësishme, pa tjetër. Janë të rëndësishme. Mirë, po fillojmë pra me festivalet të cilat e begatojnë edhe më shumë ofertën turistike të Prizrenit. Nisur nga Doku Festi e shumë aktivitetet të tjera të rëndësishme kulturore. Na jemi kënaqur për si vjet, sepse Doku Festi vitin e kalum ka pasë online, organizimet ka pasë ka qenë online, po si vjet kanë me organizu Doku Festin si ka qenë edhe ma herët. Vizitorët besojmë që do të vinë edhe do të vizitojnë edhe Prizrenin, po ashtu edhe shfrytëzojnë oferta turistike që edhe komuna e ka mbështet do organizatat ose do bizneset individuale për me kriju disa oferta turistike, sepse na e kemi qëllimin me gjatë pak kohën për vizitorët me kalu Prizren. Përveç Doku Festit është edhe Bienalia dhe një muri aktivitetesh të tjera të cilat po ndodhin dhe do të ndodhin në ditët në vazhdim. Po, edhe Autostrada Bienale organizohet çdo 2 vjet, edhe si vjet na jemi kënaqur që pandemia pak ka kalu edhe besojmë që ka me kalu edhe vizitorët shumë koha mirë këtu.
Mas autostradës bienale na kemi edhe si vjet e Zambakun e Prizrenit që organizohet nga Drejtoria e Kulturës, e kemi Oldtimer Festivalin. Po ashtu një festival për turizëm që është shumë e rëndësishme, është Eja në Sharë, dhe ajo është organizimi i parë në komunën tonë. Organizimi ka me në pasë dhe do oferta turistike, kanë me ofru oferta turistike për vizitor, si kurse kajaku, via ferata, paraglajdi, hikingi edhe do tjera. Një mori aktivitetës të cilat e bëjnë shumë veçante dhe shumë dodashur, po besoj këto ofertë turistike. Ajo që më pëlqen një ashtë dagurin shumë është në vazhdimësi, në Prizreni kushtohet rëndësie dhe si këto broshura që së kemi në dorë. Për shembull, kjo me tekst të veçantë flet për gastronomi një ashtë dagurin është pasur të qytetit të Prizrenit. Sa keni arritur të punani edhe në këtë projekt, pra në promovimin e asaj që farë gjendet në qytet? Po, ti e dona, na kemi fillu edhe vitin e kalum, ani që ka qenë pandemia, po na vazhdimisht e kemi punu për me kriju do ofertat edhe për me kriju do material për turistet ton, edhe si vjet e kemi bo shtypjen e katalogëve, monumenteve, shtypjen e katalogëve hoteleve dhe shtypjen e katalogëve gastronomi e restorantëve të Prizrenit. Po ashtu 2019 kemi pas do e kemi marr pjesë organizimet ndërkombëtare në për jashtë vendit panajiret. Edhe besojmë që këtë vit do të organizohet edhe do panajire që mund ofron edhe për neve një mundësia për me promovu qytetin ton. Për këtë arsye na vazhdimisht e kemi bo edhe broshurat që kemi pas nevoj edhe që promovon qytetin. Sevil, ajo që është jashtëzakonisht e rëndësishme dhe realisht është njëra prej arsyeve më të vëmendshme pse vim në Prizren, është fakti që kemi objekte të shumta të trashëgimisë kulturore, të cilat prezentojnë në të kaluar goxha të bekashme të këtij qyteti, po në përgjithësi të kombit shqiptar. Po besoj që pjesë e krejtë këtyre ofertave të cilat ju përmendët, pjesë e krejtë këtyre organizimeve kulturore, janë pikërisht edhe këto monumente, vizita në Kalan, në Hamam, tek Lidhja e Prizrenit, ku tjetër, tek muzeu. Me një fjalë, ka një mori arsyesh edhe në aspektin kulturor për të vizituar Prizrenin. Po, pa tjetër. Sa keni arrit me i kërshetu krejt këto aktivitete duke përfshi edhe objekte kulturore? Prizreni shquhet muzeu i hapur, si dini edhe ju, është një qytet që e ka vlera shumë e madhe për trashëgimin kulturore, historike dhe shpirtërore. Po ashtu edhe na si drejtori jemi tu mundu për me mbrojt këtë vlerat. Disa projekte që kemi që janë rëndësishme për neve është ndriçimi i monumenteve. E kemi bërë ndriçimin e urës së gurit, po tash nuk vrejet sepse është ndita mram automatikisht ndizet e dritat. Edhe po ashtu edhe në Kalan e kemi bërë ndriçimin e Kalas. Do të vazhdojmë edhe ndriçimin e monumenteve, po ashtu kemi disa projekte që janë restaurimin e monumenteve, disa monumente jemi të shfryzu si objekte muze, po disa monumente jemi të shfryzu OJQ-t ose për organizimet e ndryshme, edhe ato jemi të bo. Pra janë pa tjetër pjesë e ofertës turistike të Prizrenit? Po pa tjetër është pjesë e ofertës turistike, sepse vizitorët që vinë, pa tjetër edhe vizitojnë monumentet kulturore ose monumentet historike. Sevil, faleminderit shumë për kohën që kemi dhënë sot për ne, po urojmë edhe për Prizren që të ketë sa më shumë vizitorë të vinë në Prizren. Unë falenderoj, kaloni mirë edhe ju, ju vresim Prizren.